Mirëmëngjes, urdhëroni. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes, i dashur. Ule pak zërin e televizorit edhe sot edhe jepi me energji që të dëgjoj. Apo sapo je zgjuar? Ja, energji. Jo, jemi zgjuar herët sepse ne jemi zona pune këtej tash, nuk. Shumë mirë. Më thuaj, ndoqen do pak çu bë këtej nga Tirana në kuvend dje, ma jep një mendim. I pas mori pas, po çte shohëm ata faqezës, ashtu e ka nisur që në 90-ën e deri më sot. Edhe do të përfundoj shoqat ata. Shoqat nuk ka më parti demokratike sa tjetë ai. Nga ku mere atje tek pëgjeria. Me gjitha të, unë kam një mendim i dashur. Ju dëgjoj. Ato të bën qëfar dëme ka krijuar partia demokratike me në krije Saljanovicit, të bën narkim deputetve rogat e tire të mos vaja për se të paguajnë kariket që janë blerë me gjakur e popullit, e të atire pensionistve që marrën nga 80.000 lek, edhe ata livarisin me lekë në për Evropë dhe bëjnë qdo qefi. Turp të kënë, a i di mulos turpi ata njerëz. Deputet vetëm flitet, jipen argumenta, kundërshtohet dhe nuk është parlamenti zjarë. Flak, që është ajo more? Nuk e, zotri, që ju bëj këtë pyetje, unë jam moderator, gazetar, shoh mendimin dhe ju pyes për gjithë shka, për qëndërsisht i panëshëm. A kanë të drejtë? A mendoni se ndoshta një deputet mund të dënoj apo dhe mund të mos dënoj për denoncime, sepse ta thonë që denoncuam drogën, trafikun, e tjere tjerë, po edhe ju e mbani mend historinë, mund të mos dënoj ndoshta deri me burg, apo këtu du të vendoset një regull. A ishte ai një vendim politik dhe jo i drejtësisë? Gjitha këto janë pyetje dhe pretendime të opozitës, edhe unë ju pyes duke dëgjuar mendimin që sapo thatë. Me që më pjetë edhe unë po të them, nëse ka një gjykat, ajo gjykata që gjykoj vullën dhe i dha ati plakut mere i dha vullën, ajo gjykat dënoj dhe Saljani. Atere duhet këtë di gjykata. Kur dënohet, pushtetarët e Parti Socialiste ata fërkojnë duart. E një ta gjykat, kur dënohet Saljani, vënë zjarë në parlamentit. Ok. Duhet që mojë. Mirë, faleminderit. Kështu që gjykata ka vepruar shumë drejt dhe të bjerë në kokë të tërëve atyre që shkerën ligje dhe djegën pasurinë sosial. Dakor. Faleminderit. Ju përshëndes për telefonatën, një zotrin i miki programit edhe imi edhe në përmjet rrjeteve sociale, sepse kemi disa mënyra komunikimi edhe kontakti me mua që jam moderatori këtij programi, do të mirëmëngjes Sandi. Por dita një tetorit tot është edhe festa kombëtare e Kinës së Madhe. Okej, deri kaq nuk shkova. Përshëndetje, mirëmëngjesi.